malin e Dajtit është zbuluar një varr masiv me të vrarë të regjimit komunist që mendohet i përkasë viteve 70 të shekullit të kaluar. Dalja në dritë e eshtrave të tyre u bë falë iniciativës private të një qytetari nga Tirana që po kërkonte prej kohësh eshtrat e babait të tij. Pikërisht në këtë vend ka qenë një post ushtarake e cila ka funksionuar deri në vitet 90, por tashmë ajo i ka kaluar në pronësi komunës së Dajtit. Sipas Xhaferr Bregasit, roja e këtyre godinave disa muaj më parë janë kryer gërmime me një ekskavator të mbikëqyrura edhe nga disa persona që kishin punuar në sigurimin e shtetit, që atko bënin sigurimin e perimetrit përpara ekzekutimit. Vetëm pas gërmimeve, në muajin tetor-nëntor 2009 janë gjetur edhe 3 trupat e parë, ku njëri i përkiste një gruaje. Ata vazhduan, pas kësaj vazhduan ditë me radhë, duke kërkuar eshtrat dhe me sa di unë bile në një vend të jam ndodhet dhe vetë këtu afërsisht mbrapa ku po flasim. Gjetën në një varr aty rreth 3-4 kufoma që u vërtetuan nga këputë dhe nga kafkat e kokës, edhe çorape nailon që ishin të padëmtuara. Nuk dihet ende arsyeja pse eshtrat e futura në qese kanë qëndruar disa muaj në këtë zonë, për të përfunduar vetëm fundjavën e kaluar në morgun e Tiranës. Sipas drejtorit të tij, eshtrat janë sjellë atje nga oficer të policisë gjyqësore, por ekspertiza nuk mund të nisë ende pa patur një urdhër me shkrim nga prokuroria. Zona e malit të Dajtit, ku zbuluan eshtrat, njihet prej kohësh si një zonë ku janë ekzekutuar edhe shumë njerëz të tjerë në kohën e regjimit komunist. Ndërkohë po këtu rreth 6 vjet më parë janë zbuluar edhe 7 skelete të tjerë që i përkisnin po kësaj kohe. Sipas dëshmive, gjatë gërmimeve janë gjetur edhe sende personale të viktimave, si dhe shumë predha fishekësh të kalibrave të ndryshëm. Mirëmbrëma nderuar teleshikues, ju flas nga studio e emisionit Opinion pas kësaj kronike tepër të trisht ka dominuar lajmet e të hënës paradite, por është një kronike e cila pavarësisht se ka ardhur më e fokusuar në këtë javë për arsye të gjetjes së një numri, po e quajmë tani skeletesh, rreth 19 skeletesh në një zonë për rreth 2500 metra shkatror në mos gaboj unë në malin e Dajtit, një zonë e njohur për pushkatimet në vitet e regjimit komunist. Është një histori e trisht që shoqëron periudhën post-diktatoriale ose këtë periudhë demokratike shqiptare. Është një histori e trisht sepse sidomos në vitet e para, që nga viti 1991 dhe deri në vitin 2000, familjarët e më shumë se 5000 vetave të pushkatuar në vitet e regjimit komunist kanë filluar një odise të gjatë për gjetjen e eshtrave të afërmve të tyre në fundit për t'i varrosur ata siç meriton çdo qenie njerëzore. Ndërmarrje e cila në shumicën e rasteve ka dështuar, një pjesë kanë arritur të gjejnë eshtrat sikurse thash të afërmve të tyre të pushkatuar në vitet e regjimit komunist, falë dhe ndihmës apo bujarisë së disa prej dëshmitarëve që në rrethana të caktuara janë ndodhur në këto ekzekutime. Shumë tjerë vijojnë t'i kërkojnë ende duke u endur nga një vend tjetrin, duke ndjekur shpeshherë gojdhënat, shpeshherë indikacione të sakta ose jo të sakta, por duke u ndeshur mbi të gjitha dhe me heshtjen e atyre njerëzve që kanë qenë me heshtjen dhe quaja tani gati makabret atyre njerëzve të cilët pavarësisht se kanë qenë pjesë në këto ekzekutime, prokuror, gjykatës, antar të tokave të pushkatimit, policisë, por edhe njerëz të rastësishëm, si ata që hapnin gropat, shoferë e tjerë, të cilët vijojnë të mos flasin dhe mos rrëfejnë për atë që ka ndodhur në diktaturë. Në fundit, sikurse thash dhe ditën e hënë gjatë një emisioni televiziv, do të ishte në ndërgjegjen e tyre, tashmë shumica e tyre janë një moshë të thyer, të paktën në si një pendes të fundit, të rrëfejnë atë që ka ndodhur, të rrëfejnë se ku ndodhen eshtrat atyre personave të cilët në ekzekutimet e cilëve ata kanë marrë pjesë. Por çfarë ishin këto skeletet gjetura në malin e Dajtit? Çfarë po ndodh realisht atje? Ç'po bëhet për identifikimin e tyre dhe sa i mundur është ky identifikim? Për diskutuar mbi këtë temë dhe disi më gjerë mbi mënyrën se si funksiononte diktatura komuniste në ekzekutimin e atyre që konsideroheshin armiq të saj, disident apo njerëz që etiketoheshin të tillë. Unë kam ftuar një panel prej 6 vetash, një miksim midis njerëzve teknik që lidhen me ngjarjen aktuale, me ata që mund të reflektojnë për diktaturën, duke nisur nga zoti Aldo Bumçi, deputet. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Bumçi. Për të vazhduar më pas me zotin Pjetër Pepa, një prej autorëve të disa librave që hedhin dritë mbi krimet e diktaturës, ish deputet. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Pepa. Për të vazhduar me zotin Fatos Lubonja, i cili ka vuajtur për 17 vjet dënimi në burgjet komuniste. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Lubonja. Për të vazhduar me zotin Agim Musta, po ashtu njëri prej autorëve të asaj që konsiderohet letërsia dokumentare e burgjeve, i dënuar për shumë vite. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Musta.
Po vazhdoj me dy ekspert, do të thosha të kësaj ngjarje, zoti Tonin Vosaj, drejtori i policisë Qarkut, i cili po merret me të gjithë procesin e këtyre 72 orëve të fundit. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Vosaj. Se zoti Besim Ymaj, drejtori i Institutit Mjekësisë Ligjore, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Ju jeni duke bërë ekzaminimin do t'ju pyes më pas. Në lidhje të drejt për drejt të ullur rreshën e parë kemi një zonjë, e cila prej 20 vjetësh vijon të kërkoj eshtrat e nënës saj. Është vajza e Dalin Dreu Dëliri Gegës, e cila e ekzekutuar në vitin 1956, e cila ende sot nuk po arrin të gjejë eshtrat e tyre. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zonja. T'ju thras zonja Andreu Merlika apo doni vetëm njërin nga mbiemrat? Si dëshironi, si t'ju vijmë mbi. Do t'ju pyes më pas dhe shpresoj që dëshmia juaj siç ishte edhe sot në gazetën Panorama tjetë një apel për gjithë ata që mund të kenë një informacion sa do të vogël për cilin do prej viktimave të diktaturës dhe për të folur. Unë do doja t'ju thoja para se të filloj me pjesën e bisedës në studio, që sipas karakterizimit që është bërë nga një studim paraprak, të vrarët gjatë regjimit komunist janë në 7 kategori, janë ata që janë vrarë gjatë luftës për shkak të përkatësisë politike, me atentate, në kushte beteja, në kushte të marrjes peng dhe të ekzekutuar, pjesa më e madhe e varreve të cilëve njihen dhe dihen, janë të vrarët me vendim të formës prerë gjykatave, eshtrat të cilëve nuk jepeshin, një pjesë janë zbuluar varet sipas rasteve, janë të vdekurit në burgje pasi ishin duke vuajtur dënimin, eshtrat të cilëve po ashtu nuk jepeshin dhe një pjesë nuk dihet dhe ku janë varrosur, janë të vdekurit gjatë proceseve hetimore, 90% e këtyre nuk gjenden, për arsye se janë varrosur në vende të caktuara aty ku drejtuesi i degës brendshme të rrethit mund të vendoste, janë të vrarët në kushtet e betejës me forcat e sigurimit, që i takojnë kryesisht asaj që quhet qendresa antikomuniste, sidomos në veri të vendit deri në vitin 47-48, janë të vrarët gjatë desantimit të Shqipëri nga misionet perëndimore, ata që rëndom quheshin diversantët, dhe janë të vrarët në kufi gjatë përpjekjeve për t'u larguar nga Shqipëria, intensifikimi më i madh i cilit për fatin e keq të tyre, por të shqiptarëve ka qenë në vitet 89-90, atëherë kur dukej se regjimi komunist ishte në ditët e fundit të jetës tij. Vendet ku pjesa më e madhe e të ekzekutuarve janë të shtrirë, sipas të dhënave të arkivit Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe të sigurimit të asaj kohe, janë në zonën e Tiranës, kodra e Priftit, në të cilën janë ekzekutuar dhe varrosur të gjithë të dënuarit e gjyqit special, midis cilëve disa prej personaliteteve më të rëndësishëm të Shqipërisë asaj kohe, është lumi i Tiranës, zona e Paskuqanit dhe zona e quajtur e Peshkës, rrugës për fshatin Brar, është ura e Beshirit, të cilin janë varrosur të ekzekutuarit për grupin e Amit Matjanit dhe të bombës ambasadës sovjetike, është zona e Dajtit, kryesisht e Linzës. Zona e Dajtit, ku u gjendën dhe e keni ndërkohë në Google mbas shpinës time eksaktësisht vendin, zona e Dajtit ka filluar të përdoret në vitin 1955 e këtej, pra mbas vitin 1955, përgjithsisht të ekzekutuarit me vendim gjykate të formës prerë, pra për 1030 persona janë rreth 80% të praktikave të ekzekutimeve ku përfshihet fjala e fundit e të ekzekutuarit. Për rastet politike nuk ka asnjë skem varrimi. Për rastet ordinere janë 7 skema varrimi për vitet 80 në Vlorë, Dibër dhe në Tropoj. Tani unë do t'ju tregoj 3 materiale që janë mjaft interesante që vijnë poashtu nga arkivat e Ministrisë Punëve të Brendshme. Ju lutem materialin numër 6. Ky është një radiogram se si funksiononte, materialin numër 6 nxirreni këtu në qendër. Ky material është një radiogram që i dërgohet gjykatës ushtarake Korç në përgjigje shkresës saj, që aprovohet ndëshkimi me vdekje për të pandeurit, Enver Elmaz Agolli nga Katundi Bulgarec, Hakiz Enel Nikolica nga Nikolica, Rapo Banush Kulla nga Katundi Zemlak, na njoftoni datën e ekzekutimit dhe vullnetin e tyre. Ndëshkimi me vdekje për Shezai Elmaz Trenin nga Katundi Tren, Hasan Shefqet Zamën nga Katundi Piluri Devollit, kthehet me burgim përjetshëm. Vdekje fashizmit Liri Popullit, General Kolonel Enver Hoxha. Pra firmoset ekzekutimi i 3 personave dhe kalimi e burgim të përjetshëm i 2 tjerëve. Kaloni në dokumentin numër 1. Ky është një dokument i më vonshëm, është Ministria e Punëve të Brendshme, e cila i drejtohet Prokurisë Përgjithshme dhe Gjykatës Lartë, në cilin thotë: Presidiumi i Kuvendit është 25 dhjetorit vitit 1976. Presidiumi i Kuvendit Popullor në mbledhjen e datës 25 dhjetor 76 refuzoi faljen e jetës Hamit Arif Myrtjes, datëlindje 1944, emrat janë të rastishëm bazë dokumentave, lindur dhe banues në Shirok të rrethit Shkodër, dënuar me vendimin numër 401 të datës 18 nëntor 76 të gjykatës rrethit Shkodër me vdekje, varjen litar se ka tradhtuar atë dheun, ka kryer vepër terrori dhe ka propaganduar kundër pushtetit popullor.
vendim që është lënë fuqi nga gjykata e lartë. Presidiumi vendosi që dënimi me vdekje të ekzekutohet me pushkatim. Pra ky është momenti kur refuzohet kërkesa për falje që i bëj Presidiumit Kuvendit Popullor, dhe materiali tretë, që është akoma më i trisht, është një proces verbal i mbajtur në momentin e pushkatimit. Le ta ndjekim, le ta nxjerrim material numër 5, ju lutem. Thot, gjykatës nalt ushtarake, është një material i vitit 1945, pra janë fillimet e regjimit komunist, është 2 tetor 1945, ende pa u mbushur një vit që komunistët ishin pushtet. Në mbrëmjen e datës 2 tetor 1945, ora 20, u ekzekutuan kriminalët Enver Agolli, Rapo Zemlaku dhe Haki Nikolica, që ju e lexua pak më parë. Në minutën që u ngritën nga burgu për të hipur në automobile për të çuar në vendin e ekzekutimit, kriminali Enver Agolli, vjen keq po e lexoj siç është, ndërmjet frikës, bërtiti duke i drejtuar shokëve të tij që ju fal jeta Hasan Zamës dhe Shezai trenit, lamtumir Hasan, lamtumir Shezai. Këto fjalë pasuan dhe Haki Nikolica dhe Rapo Zemlaku. Me tilla fjalë duke shtuar dhe rroft Shqipëria ju drejtuan dhe të burgosurve që nga dritaret e dhomave të burgut kishin dalë të shikonin. Në vendin e ekzekutimit, pas britur mirë nga automobili, kriminali Enver Agolli filloi të bërtiste poshtë komunizmi. Me këto fjalë tha dhe kriminali tjetër Haki Nikolica, ndërsa kriminali tretë Rapo Zemlaku nuk nxori asnjë fjalë. Kur u vun rresh dhe partizanët u përgatitën për të kryer veprimin, u kërkua fjala e fundit nga ana e prokurorit. Kriminali Rapo Zemlaku tha rroft Shqipëria, qeveria të më ketë kujdes familjen, mbasi kam dhe një djalë partizan. Haki Nikolica kërkoi qeveria të kujdeset për mëmën dhe motrën e tij, ndërsa Enver Agolli duke bërtitur nuk kam asnjë fjalë thirrri poshtë komunizmi, duke thënë shokëve, vrapomni të ikin pa u dhënë urdhër ekzekutimit. Ata si tishin tret lidhur tentuan të ratisen dhe u vun ikje. Në këtë moment një partizan me urdhër të komandantit plagosi njërin prej tyre dhe duke 2 tjerët duke mos mundur të hiqen zvarr ndalen në vend. Afrohen partizanët, vjen rresht për të kryer veprimin. Partizanët të gjithë qeshnin, të gjithë sa ata bërtisnin duke thirrur këtë radhë dhe Haki Nikolica poshtë komunizmi, ndërsa kriminali Enver Agolli derisa dha shpirt bërtiste. Do ta paguani, Nevzat do ta paguajnë. Nevzati ishte mbi kokën e tyre dhe urdhroi zjarr mbi ta, bëhet fjalë për Nevzat Aznedarin. Kështu përfunduan kriminalët Enver Agolli, Nikolica, Haki Nikolica dhe Rapo Zemlaku. Falja e jetës Hasan Zomës u prit mirë nga rrethi i tij, ndërsa populli. Pra përmendet fjala kriminal, padyshim ishin thjesht kundërshtar politik të regjimit komunist kohës. Është një prej atyre 10 procese verbaleve shumë të trishta që i takojnë një momenti shumë të frikshëm të historisë Shqipërisë. Por rikthehem, sepse për këtë do flasim më pas, me zotin Vocej të hymë dhe njerë në atë që ka ndodhur 3 ditë më parë, pra të hënën paradite në periferit Dajtit. Zoti Vocej, si u mor njoftimi dhe çfarë po ndodh realisht atje? Policia e Tiranës ka marrë njoftim për gjetjen e këtyre eshtrave pasi eshtrat janë dorëzuar nga familjarët të cilët kanë kryer kërkimet në komunën e Dajtit, pasi i kanë dorëzuar ata në morgun e Tiranës. Në këto kushte mund të bëhet kërkimi pa një leje të caktuar? Gjatë gjithë këtyre viteve në Shqipëri, flasim për 20 vjet, janë bërë kërkime nga familjarët për këto. Ne nuk kemi sot një praktik të rregullt ligjore dhe një praktik të shkruar lidhur me kërkimin e këtyre. Nuk është normale që kërkimet të bëhen pa prezencën e një mjeku ligjor, pa prezencën e policisë gjyqësore, të cilët duhet dokumentojnë çdo gjë. Por familjarët kanë bërë kërkime të kësaj natyre. Dhe për hir të vërtetës, dhe një pjesë kanë arritur të gjejnë eshtrat e afërm me tyre. Ne po flasim për rastin konkret. Ne po flasim për rastin konkret që ne jemi vënë lëvizje pasi këto eshtra janë dorëzuar në morgun e Tiranës. Në këto kushte ne kemi kontaktuar me Institutin Mjekësisë Ligjore, kemi njoftuar prokurorinë e rrethit gjyqësor Tiranë dhe me urgjencë është formuar një grup hetimor i përbërë nga prokuror, nga oficerët policisë gjyqësore, nga ekspert, nga mjek ligjor dhe është proceduar fillimisht me një këshyrje të përgjithshme të vendit të ngjarjes, që ndodhet në fshatin Qesarak të komunës Dajt. Sa është ky vend? Bëhet fjalë për një varr të përbashkët apo për disa? Ky vend është një sipërfaqe në luginën e një proj, që shifet aty, që bie mbi vendstrehimin për kohë lufte të ish Komitetit Ekzekutiv të Tiranës dhe sipërfaqja është 2500 deri në 3000 metra katror. Është kjo që ju keni identifikuar tani, mund të jetë dhe më e gjerë? Unë nuk mendoj se mund të jetë më e gjerë, të paktën në këtë vend. Këtu
ka gërmime të ndryshme, jo në të gjithë pjesët, por... Si kanë shkuar familjarët aty, në bazë të dëshmive? Ne kemi kontaktuar me njëherë që ditën e hënë me personat që kanë kryer kërkimet, i kemi pyetur ata si persona që kanë ndjeni për rrethonat e hetimit, dhe ata kanë deklaruar që kanë marrë informacione nga ish drejtues të kohës të organeve të punëve të brendshme, të cilët i kanë informuar si duket për vendin se ku janë ekzekutuar dhe varrosur këto viktima. Ndërkohë, në këtë moment, vendi ndodhet nën kontrollin e policisë? Në këtë moment, që nga ditë e hënë, vendi ndodhet nën kontrollin e policisë. Dhe gërmimi po bëhet nga policia? Ne akoma po e ruajmë këtë si një vendngjarje në kuptimin procedurial. Vendi është i rrethuar, kemi një prezencë policore normale për të garantuar. Ne nuk do të lejojmë më në këtë vend që të kryhen gërmime pa prezencën e një grupi hetimor me jalë të policisë së shtetit dhe pa prezencën e mjekësisë ligjore. Por mund të vijojnë gërmimet? Se përderisa ju thoni që 19... Gërmimet nuk mund të vijojnë më, pa një autorizim nga prokurori i rrethit gjyqësor Tiranë, i cili mund të autorizojë me jalë gërmimin dhe kryen e veprimit procedurial në këtë vend. Gjatë këshyrjes që ne kemi bërë në këtë vend, pas gjetjes së eshtrave, në një pjesë të toka është gjetur edhe një pjesë kafke, të cilën policia gjyqësore ka sekuestruar dhe ka dërguar për ekzaminimet më teshme në mjekësinë ligjore Tiranë, në Institutin e Mjekësisë Ligjore Tiranë. Zoti Vocaj, bëj fjalë për një varrezë masive apo për disa varre të shtrirë në këtë sipërfaqe? sipërfaqe? Nga pyetjet që janë bërë familjarëve që kanë bërë kërkimet, por edhe nga kështu janë vend që është bërë, bëj fjalë për një varrezë. Por jo se personat kanë qenë të futur në një varr, por nga deklarimet e tyre është mësuar se ka patur varre që mund të kenë patur edhe 2 deri në 3 persona në të njëjtin varr. Pra mund të kenë qenë ekzekutime treshe, po ndërkohë ka pasur dhe tek dhe qitë. Është vërtet që janë gjetur eshtrat të një gruaje? Këto janë përsaktime që do t'i japin konkluzionet ekspertët mjekoligjor dhe nuk mund të tërheqën konkluzione për këtë. A ka policia, ka pasur informacione tjera për varreza të këtij lloji, po i quaj të fshetat edhe ekzekutuarve të regjimit komunist gjatë tyre 20 viteve? Siç e thatë dhe ju, informacionet tilla duhen kërkuar në arkivat e Ministrisë Brendshme, ku patjetër që ka informacione. Arkivi përgjigjet që për pjesën më të madhe të ekzekutuarve politik nuk shoqërohen me skemën e vendit të varrimit. Pavarësisht nga kjo, unë mendoj që një kërkim i mirë në arkiva mund të sjellë rezultate pozitive në këtë drejtim për të bërë identifikimin. Policia aktualisht në Tiranë nuk është se disponon informacione për vende të tjera, por duke nisur nga ngjarja e fundit ne kemi orientuar policinë që të marrin takim me strukturat e pushtetit vendor në të gjithë qarkun për të identifikuar nëse ka varreza të tjera në periferitë të Tiranës ose në... Banorët vendas gjithsesi edhe nëse nuk e kanë parë, kanë ditur në mënyrë të përafërt vendet e ekzekutimit. Ne mendojmë që kjo do të jetë një burim i rëndësishëm informacioni për ne. Të 23 pushkatuarit e ambasadës sovjetike në Mosgaboj u zbuluan nga dëshmia e një bariu, djalit të një bariu i cili kishte parë natën që bëhej një moment varrimi. Pra ju thoni që policia ndërkohë ka marrë instruksione që të filloj dhe të hetoj në periferit qarkut të Tiranës dhe në qark për të parë nëse ka varreza tjera të kësaj kategoria. Ka qenë prioriteti policisë deri tani kjo çështje apo s'ka rënë? Kjo çështje nuk është se ka qenë prioritet i punës policisë. Policia në një farë mënyrë vën në flagrancë lidhur me këtë rast dhe ne po tërheqim konkluzionet tona për një punë më të kujdesshme të kontrollit të territorit lidhur me këtë çështje dhe për një bashkëpunim më të mirë me Institutin e Mjekësisë Ligjore. Po. Keni ndonjë pyetje zoti Lubonja? Ju jeni marrë me kërkimin e eshtrave të 2 miqve tu që u dënuan me vdekje në të njëjtin grup bashkë me ju. Grup antiparti. Grup që si quaj atëherë? Akuza ishte akuzë për krimin e një
organizate kundërrevolucionare, antisocialiste, antidemokratike dhe krye krime kundër shtetit, pak a shumë gjë. Bashkë me ju dënuan dhe 2 miq tuaj, ndërkohë me grupin tjetër u dënuan dhe Xhelal Koprënska që u pushkatuan. Eshtrat e tyre nuk janë gjetur ende. Fakti është që këta janë pushkatuar së bashku. Janë pushkatuar të 3. Dhe këtë e di unë dhe e din edhe bashkëvujtësit që u dënuan bashkë me mua, sepse ne e keni gjetur proces verbalin e momentit të pushkatimit? Ne na kanë treguar fotografitë e tyre para pushkatimit. Pra, në momentin e para pushkatimit dhe në momentin e vdekjes, do të thënë mbasi janë ekzekutuar. Dhe në momentin para pushkatimit? Po. Do të thënë dhe kuptohet që është një vend në natyrë, në një bledh diku. Natën? Natën. Dhe këto fotografi na u treguar neve për të na terrorizuar, domethënë për të na thënë që u publikuan dhe në burg mos gaboj, u vendosën. Jo, nuk, vetëm pjesëtarëve të 2 gjyqjeve janë treguar, janë thirrur veçmas secili dhe ju është treguar fotografia dhe i bërë presionet e radhës e rastit. Dhe ajo që desha të them unë është kjo që, do me fjalë, këtu se ju po flisni po i bëni thirrje ndërgjegjes këtyre njerëzve apo se si mund të shkohet drejt këtyre dokumentave. Atyre që kanë informacion, të rastishëm, direkt, indirekt. Nuk është çështje, mendoj unë, thirrje, ndërgjegje ose mëshire të këtyre njerëzve apo pendesës këtyre njerëzve përpara vdekjes. Mund të ketë edhe raste të tilla. Po mendoj që ka 20 vjet që nuk është bërë një punë serioze për ta institucionalizuar kërkimin e këtyre eshtrave. Domethënë, vërtet mungojnë hartat, vërtet janë shkatruar se kanë qenë proces verbale të ekzekutimit dhe fjala e fundit e njërën tjetrën, por nuk mungojnë megjithatë mënyra tjera të hetimit nëpërmjet arkivës, siç tha dhe ju, ku figurojnë prokurorët që kanë dhënë dënimin. Ju e dini prokurorën e procesit tuaj. Dhe jo vetëm kaq, por nuk mungojnë mundësitë që ketë shteti për të identifikuar njerëzit që kanë punuar në këto fusha, siç doli, ai u fol këtu për një njeri që merre me rrethimin, kur bëj ekzekutimi, rrethoi vendin që ndoshta. Apo jo, ja një lloj forme. Shoferi që i shoqëron. Shoferi që ka shoqëruar, etj, etj. Pra, dhe kjo nuk është një punë që i duhet bërë thirrje atyre. Unë nuk kam aty janë edhe xhelatët që kanë ekzekutuar. Në kërkimet e mia më rezulton që kanë marrë pjesë, siç del dhe fotografi që ka fotografuar, po është dhe doktori që ka vërtetuar vdekjen. Pra, nuk ka qenë ajo një akt kështu, flasim të paktën për rastet e ekzekutimeve të vendimeve gjyqësore. Duhet jenë disa 10 vetë të implikuar. Toga e pushkatimit, shoqërusit. Ashtu sikurse janë dhe toga e pushkatimit. Kam dëgjuar që ka pasur dhe njerëz që stërviteshin për më vonë për të forcuar zemrën, merrnin pjesë në këtë pushkatim që nesër mund zëvendësonin ata që pushkatonin tani. Domethënë, nga gjithë kjo pra, këta nuk mund të zhduken gjithë po këtu ka munguar vullneti për ta marrë seriozisht këtë punë dhe her pas herën dalin kështu tymnaja që nga njerë përdoren për qëllime politike, instrumentalizohen, por fakti që njerëzit shkojnë me eskavator mas 20 vjetësh, gërmojnë atje, mlidhen 19 skelete. Nga dëshira për t'ju dhënë të afërm vetyre një varë. Siç lexova në shtyp, disa i marrin këto, i shohin që s'është i veti, i kanë futur në qese, i kanë futur prapë në varr për t'i lënë aty, mirë që i kanë bërë kështu, po të tjerë edhe mund t'i kenë hedhur, nuk e dim fare. Tregon për një situatë dramatike për sa i përket shqetësimit për këtë gjë që është një shqetësim shumë i madh. Kjo është gjë e parë që të vjen të thuash kur dëgjon gjithë këtë histori. Një minutë. Mese, ju pyesëm pas, ju e dini një emër të pjesëmarrësve në proces që është prokurori çështjes. A keni tentuar ju të shkonin polici dhe t'i kërkoni policisë që ta thras apo prokurorisë këtë prokuror për t'i kërkuar, ai prokuror, s'ka thret prokuroria, po të paktën policisë që ai të detyrohet të dëshmojë vendin e krimit? Prokurori merrte pjesë në ekzekutim apo? Kështu si shtori më pyetet duke sigurisht jam unë fajtori që s'kam shkuar në polici. Jo. Këtu mund të ishte një mënyrë për të ardhur tek vendi në rrugën ligjore. E para, këto procese janë shumë komplekse, mund të kërkohet edhe fajësia. Unë kam shkruar një libër tërë për këtë dhe një prokuror ka drejt ta marrë dhe ndoshta ta lexojë edhe të thotë dalë se këtu kemi një inskenim, pra një dënim me një gjyq të inskenuar që edhe brenda ligjeve të asaj kohe ishte krim ndaj drejtësisë. Kupton? Pra, është çështje tjetër. Po këtu unë po flas për një problem shumë të rëndësishëm që shteti kushdo qoftë, kjo pjesë mas 20 vjetësh që ka qeverisur,
Duhet kishte ndërtuar, institucionalizuar, ka qenë një institut për ndjekur, që s'di se si është marrë me çfarë është marrë. Përgjithsisht trajtimi i ishtë burgosurve politik është bërë në mënyrë shumë diletanteske, për mos thënë manipulative, instrumentalizuese, ashtu sikur se u tha fillimisht, janë 700.000, kupton? Po. Për dënuar diktaturën, okej, mund thush 700.000 persekutuar, po kur u tha 700.000 ngelte askush nuk flitej më as për të dëmshpërbyer, as për të identifikuar, as për të marrë me këto njerëz që kanë gjithë atëra që kanë rënë. Domethënë, ndërkohë që nuk është kështu, domethënë, me punë serioze mund të ishin gjetur, ndoshta jo të gjitha, por mund të ishin gjetur mjaft nga kufomat, familjet mund të kishin varre. Por, për fat keq, si që thashë, nuk ka munguar ky vullnet, pastaj është analizë gjatë, se pse ka munguar ky vullnet. Zoti Bumçi, a ka munguar realisht ky vullnet të 20 vjet, ose të paktën nuk është bërë mbi bazat më serioze që mund të bëjë dhe ka qenë më shumë diçka spontane? Dhe nisur nga kjo, ju keni qenë dhe ministër i drejtësisë, jeni deputet i parlamentit, a mund të ngrihet ose të paktën të kërkohet në organet ligjore që këta persona që kanë marrë pjesë në ekzekutime qoftë edhe periferik, pa kërkuar fajsinë e tyre, t'ju kërkohet forcërisht dëshmia, siç kërkohet një dëshmitar shkojnë në gjyq forcërisht, pse mos kërkohet një dëshmitar për të rrëfyer se ku është varrosur një njeri i pushkatuar në kushte? Mbi të gjithë ta me sa di unë janë të pafajshëm. Ka një vendim apo jo që të gjithë pushkatuarit e regjimit komunist për probleme politike janë shpallur të pafajshëm? Është kështu apo jo? Po, ashtu është. Pra këta janë persona të pafajshëm. Po? Dakord, po e nis nga fundit që tha zoti Lubojnë, që jam dakord, kjo nuk është një çështje e vullnetit individual, jo se ai nuk luan rol, por këtu duhet ishin politik, duhet ketë një politikë shtetërore, përmbledh histori 20 vjeçare, çfarë është bërë, besoj të bëjmë gjatë emisionit, por unë dëshiroj të them dy gjëra. Kjo është një ngjarje që sjell në kujtesën tonë kolektive, trashëgimin komuniste e cila ekziston edhe para kësaj ngjarje. Dhe një ditë përpara kësaj ngjarje, trashëgimia komuniste është në aspekte ndryshme të jetës tonë përditshme. Kjo ngjarje solli në një mënyrë të dhimbshme, të tashpër, dhe mendoj na sjell vëmendje dy gjëra. E para është sistemi monstruos që krijoi, komunizmi është sistemi monstruos që ka krijuar njerëzimi. Nazizmi ka ekzistuar në periudha më të shkurtra, arsye të tjera, nuk ka sistem më monstruos se komunizmi. Ky është elementi i parë. Për fatin tonë të keq, ne kemi projektuar sistemin më tashpër komunist. Të gjithë vendet e lindjes projektuan atë që ishte mbas vdekjes Stalinit, një proces destalinizimi që uli përzekutimet. Mund të marrë një shembull nga Çekia. Në Çeki, në vitet 70, të vrarët numëroheshin me gishta. Vrasjet nga njëherë kryeshin dhe në mënyrë aksidentale që shteti mos duke që i ka bërë shteti, por ishte si vrasje aksidentale. Dënimet ishin maksimumi 5 vjet. Në vitet 80 numri i burgosurve në Çekoslovaki, një vend me shumë fishën e popullsisë tonë, ishin me qindrat burgosur. Kaq. Kjo nuk është trashëgimia e Shqipërisë, Shqipëria ka një trashëgimi tjetër. E kanë thënë tjerë, unë thjesht po e përmbledh. Këto 20 vjet duhet ishin më të fokusuar te kjo. Unë thjesht po përmbledh që kemi pasur një dhunë që ka vazhduar deri në vitet 90. Pra, dhunë, sistemi më i ashpër ishte në Shqipëri, zgjati shumë kohë dhe një popullsi të vogël. Së është tjetër ta aplikosh dhunën në Kinë dhe në Ursi, me qindra milion banor dhe tjetër një popullsi shumë të vogël. Këto e bëjnë dhimbjen dhe vujtjen në Shqipëri shumë të madhe. Mendoj, unë kam qenë shumë i ri në vitin 90, 16-17 vjeç, por mendoj që në vitin 90 kemi besuar që çkomunizimi, procesi dekomunistizimit të Shqipërisë do të qenë shumë më i shpejtë. Për shkak të kësaj vujtje të tmeshme, ata që ishin shkaktarët e vujtjes do ishin tërhequr në jetën e tyre private, disa do ishin dënuar, të paktën të tjerë do ishin tërhequr në jetën e tyre private, nuk do ishin më pjesë e jetës publike në Shqipëri. Sepse do i dënonte ai që është morali publik nëse jo ligji. Kjo gjë shikojmë që mbas 20 vjetësh nuk ka ndodhur. Patjetër ka një proces dekomunistizimi, koha bën vetën, brezat dëshojnë, por kjo ngjarje, përveç se na kthej koha nga kalura, vlen më shumë për të parë ku jemi ne sot me këtë proces të dekomunistizimit. Kjo është vlera e kësaj ngjarje, nuk është dënimi i kaluarës. Ku jemi ne sot? Një gjë më konkrete që thotë zoti Lubonja, a mund të ketë ndoshta edhe një ligj ose brenda kuadrit ligjor, a mund të obligohen personat që kanë informacione
të paktën të detyrohen të deponojnë dëshminë e tyre? Atëherë unë mendoj kjo ngjarje patjetër ajo që tha zoti Lëbonja është një element që mbas 20 vjetësh, nëse këto çështje do ishin zgjidhur në fillim viteve 90 dhe me iniciativa private dhe sot s'do kishim më familjar që do kërkonin eshtrët e njerëzve tyre dashur. S'do kishim ngjarje të tilla, kjo çështje do ishte quajtur e zgjidhur. Për sa kohë dhe mbas 20 vjetësh vazhdojnë të kemi ngjarje të tilla dhe njerëz që nuk gjejnë eshtrat, atëherë shteti duhet të përgjigjet me një politikë caktuar, të ngrejë një institucion qoftë të përkohshëm, është plotësisht e mundur që të vendosen penalizime për njerëz që kanë dieni dhe nuk informojnë sot të afërmit apo institucione shtetërore. Kanë detyrimin ligjor që ti ta bëjnë të... Mund të vendoset një ligj, mund të kalojë një ligj parlamenti që të vendos penalizime për ata që kanë dieni dhe nuk informojnë. Nëse kanë pasur frikë nga hakmarrja, gjakmarrja, mendoj që ata nuk do merren tani të përgjigjen për ngjarjen, thjesht të informimi institucioneve shtetërore mund të bëhet edhe në një mënyrë që mund truhet anonimati i personit, po të paktën sot mos ketë më njerëz që nuk gjejnë dot një varr për të qarë, për të lutur, për të vënë një tufë me lule. Por dëshiroj të ndalem pak te çfarë na sjell ngjarja. Sot ne nuk jemi aty ku duhet ishim pas 20 vjet. Ju pyes më mbrapa, do ta hap sepse dua të ruaj dinamikën e ngjarjes. Zoti Ymaj, ju jeni vënë dieni ditën e hënë kur kanë mbritur në Institutin e Mjekësisë Ligjore eshtrat e personave. Bëhet fjalë për njerëz që janë varrosur, po thoj janë pushkatuar në kohë të ndryshme apo në të njëjtin vit, nga ekzaminimi deri tanishëm. Tani unë mund të them që jena në fazet e fillimit të ekspertimit. Ç'do të thënë fillimi i ekspertimit? Fillimi i ekspertimit është kjo që tha dhe zoti Tonin më para, që ne nuk kemi filluar ekspertimin në vendin e ngjarjes. Po. Sepse që të bëhet një ekspertim i eshtrave të një kufome ose të varrezave masive, duhet detyrimisht të ngrihet një grup hetimor që të jetë eksperti mjekullor, eksperti kriminalist, oficeri i policisë gjyqësore, që të fillohet gradualisht duke njohur vendin se ku gjenden kockat, duke dokumentuar vendosjen e tyre dhe duke veçuar se cilin nga viktimat për të filluar ekspertimin, pastaj për përcaktimin e seksit, moshës e tjerë. Ndërkohë jemi duke parë në ekran disa pamje ekskluzive që vijnë nga momentet e para të ekzaminimit tonë. Ne jemi pothuajse në fazën e fillimit, domethënë si ngjarje, vend ngjarje për ne tani është morgu i qendrës spitalore universitare. Është faza e fillimit, domethënë procedura që bëhet administrimi edhe inventarizimi i mbetjeve kockore që kanë ardhur dhe vendosur. Pra nuk ka ende një ekzaminim të... Duke qenë se aty bëhet fjalë për disa kufoma, po. Realisht si doli informacioni që janë 19? Kanë ardhur, siç e shikoni edhe në filmim, kanë ardhur në thas plastik, që janë 11 thas. Ne nuk jemi të sigurt, domethënë që çdo thes mund të jenë eshtrat e një kufome apo ka edhe përzierje të eshtrave, por pikërisht kjo është faza e parë që ekspertët mjekullor, bashkëpunim domethënë me oficerët e policisë gjyqësore, dhe me kriminalistikën, po bojnë identifikimin dhe vendosjen dhe inventarizimin e këtyre eshtrave, për të përcaktuar momentalisht se për sa viktima bëhet fjalë. Pra, numri 19 që është dhënë mund mos jetë i saktë? Jo, nuk është i saktë. Nuk është i saktë? Nuk është i saktë. Po, më falë? Lidhur me numrin 19, që ne Policia e Tiranës e ka deklaruar dhe tek njoftimi për shtyp, jemi bazuar në deklarimet që kanë bërë familjarët që kanë kryer këto gërmime, të cilët kanë deklaruar për 19 persona, me fjalë, të zhvarrosur. Pra janë familjarë që kanë deklaruar... Kjo mbetet për të verifikuar tani nga grupi hetimor, por prandaj është dhënë kjo shifër, pra duke u nisur nga deklarimet e njërit nga familjarët që ka kryer zhvarrimin e këtyre. Po, zoti Ymaj, pra ju po përcaktoni tani nëse numri përputhet apo. Ky lloj ekspertimi nga vetë natyra është një ekspertim shumë i vështirë, kuptohet, por që do një disiplinë radh parë të ekspertimit për të administruar në mënyrë të saktë çdo mbetje kockore, për të vendosur në vendin e tij dhe për të bërë rindërtimin kockor që mund t'i takojë çdo viktime, që pastaj të fillohet procedura sipas vendosjes me numra që mund të jetë se s'kan emër,
për të përcaktuar në bazë mbetjeve kockore për seksin, moshën, racën, gjatësin, këto janë pra informacioni që midis tyre janë dhe eshtrat dhe një femre, është ende supozim. Këto janë gjitha supozim. Nuk ka ende një raport, po? Jo, se ekspertimi mjekëligjor kalon për disa etapa. Po. Pikrisht thash atë që duhet një disiplinë dhe një procedurë rregull strikte. Atere, shkojmë tek e dyta. Zoti Ymaj, në parim, pra në principio në rastin konkret, mund të përcaktohet vjetërsia e eshtrave? Po. Pra viti ose me parafërsi koha e pushkatimit tyre? Me çfarë parafërsie e përcakton mjekësia këtë? Ka metoda, ekzaminimi të vetë kockave që janë në gjetur. Që e japin kohën me çfarë afërsie? Që përcakton kohën, parafërsi, do me thonë me plus minus 5 vjetë dhe të 5 vjetë. Plus minus 5 vjetë koha e varrosjes, e vdekjes. Por ato dojnë ekzaminime që vinë dhe jo vetëm nga këqyrja makroskopike, por bëhen edhe ekzaminime suplementare, mikroskopike, për të parë analizën kimike të përbërjes së kockës, se si ka ndikue në destruksionin e saj nga faktorët që janë ambiental, të dheut e tjerë, që kanë arrit. Dhe një pyetje tjetër që është thelbësorja besoj të gjithës. Këto eshtra mund të identifikohen? Këto eshtra... Do më thënë, mund të ketë një mundësi identifikimi përmes nuk e di, ADN-s apo diçka e tjetër? Tani ky është një ekspertim kompleks. Identifikimi... Jo, në parim po flasim. Parim po. Pra eshtrat pavarësisht vjetërsisë tyre mund të identifikohen se cilit person i përkasin. Person. Tani këtu flitet për varreza të ndryshme, persona të zhdukur në vendet të ndryshme tjera. Këtu janë strukturat që punojnë paralel, që kanë të njëjtin precizion për të gjetur të vërtetën. Ekspertiza mjekëligjore përcakton të gjitha dhënat antropologjike, të mbetjeve kockore, vjetërsinë e tyre, moshën, seksin, gjatësinë, të gjitha këto dhëna, pastaj pra ju mund përcaktoni me afërsi moshën, gjatësinë dhe seksin po. Seksin po. Pastaj ekspertiza ose fusha e hetimit jep të dhëna në lidhje për ato që dyshohet për shembull. Në rast se dyshohet që janë po quajmë eshtra dhe një familjarit dikujt. Personi që sot i kërkon, përmes analizës ADN-s, duke qenë i afër me tij, mund të shkojë deri tek... Po pikërisht, unë po them, ajo finalizohet përfundimisht pastaj për identifikimin e personit, kur kalojnë të gjitha këto faza. Dhe vjen në parim bëhet. Dhe del në parim që një person, një familjar, publikon që mund të jetë i afër me tyre, që vjen dhe paraqitet për përcaktuar ose identifikuar që është mbetje kockore të familjarit e tij, pastaj fillon procedura e përcaktimit me anë të ADN-s. Jo flas në parim kjo bëhet. Pra mund të bëhet sepse dëgjova sot që nuk ekzaminohen dot. Kishe diçka Lubonja për pyet? Jo për pyetje. Duke parë dhe ato, për shembull, një nga gjërat kryesore mendoj unë që është kjo që vetë lëvizja nga vendi është e gabuar. Kur janë gjetja në vend është shumë e rëndësishme. Të ndihmon shumë. Sepse gjenë sa janë bashkë 2-3, sepse dënimet e këtyre njerëzve kanë qenë o 2, o 3, o 4, o 1 tek dhe vetë fakti i parë. Koha 2. Pastaj veshjet që kanë mbetur, veshjet duhet shkojë njeriu që i njeh që e di, unë e di për shembull se si kanë qenë veshur. Fadil Kokomani, Vangel Lezhë në atë kohë. Dhe duhet dikush që e kujton dhe e di dhe të shikoj veshjen, po, domethënë janë shumë faktorë, janë shumë elementë. Për lëvizja ka kriju një problem sa duket zoti Vocek. Kuptohet që lëvizja e këtyre ndikon negativisht në proceset e identifikimit të tyre, por duhet jemi të sigurt që procesi i ADN-s është i padiskutueshëm që arrin identifikimin individual. I ADN-s ka një gjë, se ADN do të thotë të marrësh familiarin dhe të bësh ballafaqim. Patjetër. Por do marrin 5000 neve, 5000 po marr shifrën. Jo, mbasi zoti Ymaj tha masi ta problemi mund të individualizohet. Në qoftë se ti gjen gjatësinë, moshën e afërt, seksin, pastaj mund t'i afrohesh. Dhe kohën. Dhe grupimi dhe se sa janë. Sepse po që një grupim tresht mund të kemë më shumë gjatë si tjetë rasti për cilin flason. Unë tjetë një tek... Se mund të shtoj këtu. Se përveç eshtrave, gjatë investigimit që po bëhet këtyre dhe vendosjes dhe inventarizimit të tyre, atje ka dhe mbetje rrobash, pucësh,
që kanë vlera identifikuese. Që tani nuk I lidh dot me eshtrat, sepse eshtrat janë marrë. Jo, dakord. Po ato mbahen bashkë, të veçura, sipas eshtrave, janë edhe mbetjet që kanë të mundshme, çdo lloj gjëje që është gjetur, që ka ardhur, ajo më idealja do ishte vendi I ngjarjes, sepse mund të ketë pas edhe mbetje tjera, vendosje tjera. Ne po veçojmë edhe dheun që ka ardhur bashkë me eshtrat, me mbetjet, sepse edhe në bazë këtyre përcaktojmë që folëm I çik më përpara, lidhur me kohën e vdekjes ose edhe dheu mund përcaktojmë? Përcaktojmë sepse shikojmë, ekzaminojmë në drejtim të lavrave që kanë ngelur ose që kuptohet, që fillon procesi I kalbëzimit e këto, po ngelin lavra të më pasme, të kufomes, kanë një stad, është fusha shkenca antropologjisë mjekoligjore, është tafonologjia, që studion këto lavra që përcaktohet dhe kohën kur ka ndodhur. Kur mund të keni një të dhënë një raport përfundim më të saktë? Është kjo që diskutuam më parë, pikrisht që është një grumull eshtrash që janë të vendosur në mënyrë. Në gjykimin tuaj, kur mund të keni? Po kjo mund të ketë sipas etapave që vijmë, ne përcaktojmë numrin për shembull të viktimave, qysh nesër është përfundim. Që përcaktohet numri sakt se për sa viktima bëhet fjalë. Pastaj fillon etapa e identifikimi, sepse nuk fillon procesin tërësi, por me radhë çdo skeleti I bëhet ekzaminimi duke bërë matjet atopometrike, përbërjen, gjatësinë, janë parametra tregues që tregojnë se si bëhet llogaritja, për llogaritja e tyre. Keni një pyetje zoti Mustam? Jo, nuk kam pyetje. Unë kam për të shtuar diçka. Po. Unë mendoj se gjëja e parë që duhet bërë, duhet përcaktuar koha e ekzekutimit. Dhe në qoftë se koha e ekzekutimit është e përcaktuar, me plus minus 5 ama. Urdhë? Plus minus 5 vjet. Jo, plus minus 5 vjet. Kjo për mua është e pamundur, do të thënë, nuk mund të ekzaminohen tamam sakt. Në qoftë se nuk përcaktohet sakt. Pse? Proces verbalet e ekzekutimit, ku mirët e pjesë, edhe mjeku, po jo gjithmonë, se neve kemi pasur në rast, kemi pas vetë prokurorët në burgje që kanë bërë ekzekutime të tira, edhe jo gjithmonë vendet e prokurorin në ekzekutime. Pra, jo gjithmonë mbajsh proces verbali, besh më tepër në degë se sa ati në vendin ku besh ekzekutimi. Unë them se në qoftë se ato përcaktohen me saktësi koha e viti dhe të shikohet në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve dhe në arkivin misisë brendshme, se kush janë këta persona që janë ekzekutuar, bëhet më e lehtë më duket mua zbulimi I tyre. Por është e vështirë se shumë procesverbale nuk figurojnë. Nuk figurojnë një pjesë. Këtë na I kanë thënë dhe vetë ish oficerët e lartë të sigurimit. Unë kam pas fatin që në Burg, kur kam qenë, kam pasu Halim Gjelon. Edhe Halimi thoshte që poligonet e vdekjes, unë kështu I quaj, janë dojnë 15 poligoni, çdo degë e madhe kishte një poligon për ekzekutimin e personave. Edhe kjo filloi nga 50-ta. Sot në fakt duke parë një pjesë dokumentave që nuk I nxorra, bëhet fjalë për ekzekutime me toga pushkatimi, po bëhet fjalë me ekzekutime personale. Dhe sot unë kisha nuk I nxorra për etik, foto dhe 2 prej ekzekutorëve më të njohur me shirit në sy tani për të mos u shumë, më të njohur të Tiranës të viteve 60-70, të cilët kishin kryer mbi 30 ekzekutime secilit. Do të thotë me pistolet në kokë, direkt me pa pasur nevojë për tokë pushkatimi. Kështu që në këto raste është më edhe më interesanti, më falë, do të shtoj dhe këtë, ishte poligoni I vdekjes I ekzekutimit në Durrës. Ajo besh në Porto Palermo. Në Porto Palermo, në 39, ishte ndërtuar një fabrik lëkure. Edhe e bën në një pasani gjirokasita Gjamezini. Në 24 o shkatërua. Mirë po, vaskat e vilanidit dhe acideve kur beshin këto lëkurët, kishin këndruar dhe ishin plot, po thuaj. Dhe Dervish Sulon, të cilën besoj se e një mirë dhe fatosi ka qenë, që ishte zëvendës prokuror, unë shumë herë pyetja, ku I bëjt ekzekutime në që formë? Dhe pikërisht, në formë toge,
por ne e kishim lehta, s'kish nevojë të hapesh një varë i thjesht. I qonim afër vaskës, i futim plumin prapa kokës, viktima binde brenda në vaskë, edhe largohesh. Vaska i tret precisht dhe mbetjet e eshtrave? Si? Acidi. Acid. Jo, nuk i varë, bini brenda, në vaska. Po, në acid. Nga 2 metro acid, beteshin ati dhe ku voma shkriheshin. Shkrihet, pra acidi nuk të lejon më as një mbetje? Jo, ka që acidi mund për të mbeteshin gjërat vogla. Prishjen qelizore, për shembull, të indit kockor, ndiko drejt për drejt në prishjen strukturës kockore. Është përdorur dhe gëlqerja e shuar. Jo, ti mbetën pak, zoti Pepa... Por çdo mbetje, edhe ashtu po tjetë, edhe me acid, po ngeli mbetje, Ekzaminohet me metoda e të ADN-s mikotërndjalje, për shembull që ka drejt për drejt me organelat qelizore që janë disa kopje që... Zoti Pepa, jeni marrë me disa nga rastet, më të njohura dhe më të publikuara të krimeve të komunizmit, sidomos të viteve të para. Zakonisht nga eksperienca që keni pasur, momenti i ekzekutimit dhe vendi ku janë varrosur dhe ku janë gjetur pas, ka qenë afër? Do më thënë, janë varrosur pranë vendit e ekzekutimit, apo janë ekzekutuar në një vend dhe janë transportuar? Me që ma dhe fjallën, me lejo që s'pakut, me gjithse situata shumë e trisht, se plasim për eshtra, ta filloj me një urim. Uroj që t'identifikohen e mundësisht sa ma shpejt këto s'pakut të eshtra që u gjetën, sepse çdo njeri që linë ka drejt një djep, çdo njeri që vdes ka drejt një varr, dhe këto rrezikzes janë dy fish të dënuar, edhe të pushkatuar, të vrarë, të mbytur, për edhe varrhumur. Dhe do të një lehtësi, si eshtrat që do shkojnë dikum ku do t'i njoh dikush, do të kenë nerimin që i takon varrimit si gjithë tjertë, dhe edhe të afërmit që do të kenë mundësi që t'i vejni t'u blulesh dikun që quhet varr. Desha të cek pak edhe atë që thatë ju në fillim. Nuk ka më turp pa ftyrësi, mirë qarë nodhi për 50 vjetë. Por që një jetën e parë parlamentare të kujton atë shprehjen latine errare humanum sed perseverare diabolicum est. Pra, mirë se nodhi, qarë nodhi u gabu. Po të ketë kaq pa turpsi dhe pa njerëzi sa të vazhdosh thëdhimin e gabimit, mos të pranosh spakut të lyp dikush falje, të tregoj dikush një shenjë. Gjitha të prokuror që dhanë, gjitha të kolpët i gracia, ku i dhanë e si i dhanë, s'doli një. Biles njëtën e parë fillimit parlamentar kërkonin të jepnin amnisti. Pra kërkonin, ato që i kanë vra pa faj, t'i falin. Ashtë një dhej si kur Hitlerit të kërkoj të falë hebrejt. Në terma juridik duhet një falje, sepse ata figuronin të dënuar nga gjykatat e shtetit shqiptar. Pikrisht, po falja nuk ishte amnisti. Amnistia ishte për ato që kishë kry këto krime. Këto ishin të pa fajshëm dhe duhet shpërbleshin. Amnisti, në fakt. Pra, amnistia, bile amnisti pa amnezi, amnisti falje pa harres, dhe t'i jepeshe palës që ka shkaktu këte punë. Iku kjo punë, thashtë të herë, as nuk bëhet me vullnetarizmin, as nuk bëhet me institucionalizimin, me gjithse mirë ashtë që të bëhet, sepse s'paku të kenë dikush që dënë të regoj, të kenë ku të shkojnë. Vetë fakti që bëjnë kash përpjekje familjartë dhe mas kash vitesh, të regonë se sa shumë peshën të gjesh eshtat. Përsa e të konë kësaj vjen keq për të ninën, po nërë arkiva nuk e vetë mja gjatë që ashtë pëshe në botë, e shpëshe vene i pushkatimit. Kur s'jepet, ka shumë proces verbale. Nuk mbaheshin apo nuk jepen? Për kunazi nuk manë fare, edhe janë majtë sekret, edhe janë bëjtë gjitha përpjeket për t'i zhdukur këtë lloj mundësi gjetjet. Edhe në qofë se ka një proces verbal që i tregon se u pushkatu, mjeku, pau, e u vendos. Ja, ju lexova një proces verbal. Vene i pushkatimit është në botë dhe mos harro t'i përmendet sa këtu, po Shqipëria është e mjadhur me eshtrat që nga vërmoshin Konispol, ke Malicin, ke Tepelenen, ke Spaqin, ke Burrelin, ke Zallin e Kirit, ke Dobraqin, me zi po i gjejmë spontanisht eshtat, dhe jo vetëm ka që s'kërkohet për t'i kërkuat e eshtat, po gati akuzohemi si varmis, si eshtra nxerrës, se kështu se ashtu. Pra akoma s'është vu në princip se sa rëndësi ka për një familjar që... Më falë, ju jeni marrë thash me disa raste shumë të njohura. Në këto raste, ka ekzistuar edhe proces verbali në dosit që keni parë ju i vetëm deri pushkatimi dhe absolutisht kur vendi. Pra janë pushkatuar, po jo ku janë pushkatuar? Populli, familjartë, ku shka shku fshehur azi, e din se paka shumë kanë qenë vendet, për shembull për Tiranën, mas shkollës ushtarake, për Shkodrën, te muri i Zallit Kirit, janë zgjedhur apostafat zonat të tilla, disa janë hellë në drinë.
Kanë bërë që të kalojnë edhe hekuruan varrezat e Shkodrës, që mos të ketë mundësi edhe para të zhduken sa më shumë e gjithmonë gjurmët. Këtë dëshmi tjera të gjyqi i Kocizozës, që klerik edhe inxhinierat gjerman, gjëja po hikin, i kanë vrarë duke shku në rrugë mas 3 kilometër sa kanë dalë nga Tirana, gjëja po i qojmë prezren për të këthyn vendet e tyre. Këtë tjerë si ministri i parë i arsimit si kod para këto, janë të hellë me karros plehrash. Dhe me sebebin kur janë për gjithë ato që janë mytë në tortura, për gjithë këto s'ka as procese si fare. eshtrat e gjergj fishtës si fishtat që u hodhen, po jo vetëm fishta, pa shell me gjithë tjerë të sa probleme. Zotë Lubonja, ju jeni marrë me dosjen, jeni marrë me dosjen edhe njerë me atë dosjen ku edhe ju dënuat me organizatat e famshme. Figuronte proces verbali i pushkatimit? Se ju keni marrë gjithë dosjen? Jo, nuk figuron. Nuk figuronte. Dhe mendimi më shky që ka qenë detyrë ligjore nga pikpamja legale, duhet të provohet që u ekzekutu dënimi, sepse ai quaj dënim në emër të popullit, pavarësisht. Dhe ishte detyrueshme që në dosjen të ekzistonte, të figuronte edhe fakti që u ekzekutu, sepse që ka kryer detyrën me fjalë ekzekutuesi, ka shkuar deri në fund vendimi. Fakti që janë zhdukur, edhe fotografit, që unë kam kërkuar fotografit, se unë kam parë fotografit. Që i keni parë, që jo kanë treguar. Një nga gjurmët ka qenë fotografia, që edhe ajo mund të ishte një provë e ekzekutimit, sepse do një provë, ja ku e ke provën, të ekzekutuar, ndoshta kanë qenë. Këtu është bërë padyshim, është bërë një pastrim. Se si është bërë ky pastrim, dikush marr përgjegjësi ligjore për këtë pastrim, dhe mund të hape një proces. Edhe filmimet e vitit 19 që dokumentohen nuk gjenden më. Dokumentohen që janë vënë kamera në pikat ndryshme në momentet caktuara gjatë vitit 19. Ka një pastrim. Filmimet vetë nuk gjenden. Se si është bërë ky pastrim, po të kërkohet dhe mund gjendet, kupton? Unë tash jam i bindur që shumë gjëna nuk mund të kthehen dot më mbrapsht. Është e pariparueshme ajo që ka ndodhur, është e pariparueshme. Ashtu sikurse nuk besoj se të mund gjenden gjithë skeletet, është e vërtet ajo që thonë që një pjesë janë qenë varre afër lumejnëve, që se ka qenë ideja për ta zhduk pa name pa nishan, pra është kriminal vetë ideja. Po, megjithatë, siç tregon dhe rastin konkret, kjo s'do të thotë që duhet me heq dorë nga kërkimet për të gjetur ato që mund gjenden. Se dhe ato nuk janë pak, janë më rëndësi. Dhe me sa gjykoj unë në përgjithësi, sepse këtu dëgjoj lajmet edhe ka një konfuzion shumë të madh. Varr masiv, thonë. Nuk është varr masiv. Ajo mund të jetë një varrezë e fshehtë. Varrezë e fshehtë, por nuk është varr masiv. Varrezë e fshehtë, po jo varr masiv, thonë dhe gazetarët. Varr masiv është kur merr njerëz 100 veta, 50 veta, siç kemi Srebrenica apo më të vogla. Këtu bëhet fjalë pra për një parcelë 2500 metra katror, tha zoti Voce, pak a shumë. Për një parcelë e cila është përdorur në për të futur në varre këto. Dhe nuk janë të gjithë në një grop. Gjykoj se në periudat e më pasme, ku shteti u bë edhe më i kontrolluar, sepse këtu edhe flitet shumë, dëgjoj edhe deputet që thonë janë vrarë pa gjyq me gjyq, për fat keq, po themi, po them për fat keq në mënyrë ironike, s'kishin nevojë as me të vrapa gjyq, sepse të bëshin dhe gjyqin, të dënoshin, domethënë, pra shumë gjyqe të paktën nga periudha kur u konsolidu shteti, nuk flas se s'ka pas në raste, po rastet kryesore, rastet pa gjyqit takojnë vitit 24-25, fundit 24, duhen identifikuar mund të ketë, por rastet këtu bëhet fjalë për rastet me gjyq ku janë zhdukur shumica, janë vrarë shumica aty. Këto, domethënë, kanë pasur dëshmitar, kanë pasur dokumentacion që është zhdukur dhe mendoj që edhe vendvarrimi është bërë në një farë mënyre siç del në vende ku dhe mund gjenden, nuk duhet hequr dorë nga kërkesa për t'i gjetur. Duhet të jetë një internim edhe i arkivave siç çfarë. Mua më ka intriguar fakti që kam dëgjuar historinë e këtyre generalave edhe që u vranë, domethënë Beqir Ballukut e tjerë, për të cilë është folur për lëvizje e eshtrat, për dërgim, janë fshehur eshtrat diku tjetër. Janë lëvizur 3 herë eshtrat me çeu. Kjo është interesant, sepse pse këta nuk i kanë çuar te kjo varrezë që qeka varreza e njerëzve që përshkatohen, trang, po i pas kanë lëvizur kështu. Nuk e gjej dot çfarë mekanizmi i ka lëvizur. Po çfarë mekanizmi do gjeshti se mos gjendet gjëna në sistem. Du them që tek e fundit nuk duhet hequr dorë edhe duhet kërkuar deri tek e fundit mundësi. Po, zoti Gunçi, se
Kjo nuk është një histori për të vdekur, nuk është një histori për eshtra. Nëse vazhdojmë, theksojmë këtë moment, ne nuk bëjmë atë që është... Kjo është një histori për gjallë, për 3 grupe të gjallësh. Për grupin e parë që vazhdon të rinë institucione shtetërore këtij vendi. Ky është një turp, është e papranueshme që me këtë trashëgimi kriminale, njerëz që kanë marrë pjesë me mënyra të ndryshme në këtë trashëgimi nuk mund të jenë sot pjesë institucione të larta shtetërore. Grupi tjetër i gjallëve janë ato që kanë vojtur, janë familjet e njerëzve të vrarë, janë njerëz që kanë vojtur direkt. Çfarë trajtimi sot si shoqëri, si institucione shtetërore ne bëjmë ndaj këtyre njerëzve? Dhe grupi i tretë i gjallëve janë brezat e rinj, e gjithë shoqëria për ato që s'kan lindur. Ku është kjo shoqëri në procesin e dekomunistizimit? Sa informojmë apo mbretëron harresa, apo fiton harresa ndaj kujtesës? Çfarë po bëjmë ne me ngritjen e institutit për kujtesë kombëtare është lajmi më i mirë. Dyshë ngritur më vonë, por ne nuk e ç'bëjmë kaluarën, ne kemi përgjegjësi, më herët. Ne nuk e ndryshojmë dot kaluarën, paktën ne mund të themi që sot është lajmi më i mirë, çfarë bëhet me programet mësimore, me memorialet. Për ndjekurve që duhet ta bënte, nuk e bëri sa duhet atëherë, nuk e ka bërë për një arsye, zoti Lubonja, gjithë tjerët që janë për ndjekur politik. Janë muzeume të gjalla, janë dëshmi të gjalla që jetojnë mes nesh. Direkt mas vitit 90, për shumë arsye, varfëria e skajshme materiale, vëmendja nuk ishte mundet në atë që ishim afër komunizmit dhe nuk e kishim vëmendjen. Sa më shumë largohemi nga ngjarja, aq më shumë kemi nevojë për risocializimin e vujtjes, që kjo mos harrohet se krimi ka ndodhur, po ta harrosh vujtjen është që të merr dhe më i madh. Pra kjo është një histori për gjallë, jo për eshtrat, kalojmë nga eshtrat e çfarë duhet bëj sot kjo shoqëri. Mbetemi vetëm një moment se doja të flisja pak me Zonjë Ndreu, ju lutem kamera vendosin e ndajeni ekranin në 2 pjesë. Zonjë, lexova sot intervistën tuaj në gazetën Panorama. Ju keni ardhur në Tiranë në momentin që keni marrë vesh që një varrez masive është gjendur. Prindrit tuaj janë pushkatuar në vitin 1956 apo? Po. Janë pushkatuar së bashku? Po, së bashku. Kur e keni marrë vesh lajmin që ata janë pushkatuar dhe sa kohë mbas arrestimit tyre është dhënë vendimi? Unë kam qenë fëmijë atëherë në atë kohë. 7-8 vjeç keni thënë, po. Po, dhe nuk e di tamam se kur është bërë ditën, se nuk tregonin. Fisi i xhaxhallarit ku ngelëm neve që ngelëm në Peshkopi, që su interesu njeri, nuk dinin se ç'bëhej këtu në Tiranë, se koha atëherë që në 56-ën vetëm unë e kam marrë vesh nga kalamajt e shkollës, që më thanë, e dëgjoja që flisnin, që kësaj janë pushkatuar prindët. Pra deri në atë moment që fëmijët e tjerë moshatarët tuaj flisnin, ju nuk e dinit që nëna dhe babai juaj ishin pushkatuar. Jo, se na mbanin xhaxhallarët shumë afër, shumë ngrohtë. Dhe nuk e ndjeja mungesur se ku ishin, vetëm pash ditën që janë arrestuar, po. E mbani mend ditën që janë arrestuar? Po si, i kam pa. Patëm shku për pushime, si që thashtë edhe sot, në Peshkopi ati ke xhaxhallarit, se kisha një vëlla smur. Nuk jeste, dhe na thamë për klimë malore. Vitin e parë ishim ku Gradec, vitin e dytë na thanë atje se po rrinin në Bache, si që kanë zakon atëre veriuma, kur ka ardhë Daliu me gjithë qoqe, duke bërë muhabet, vetëm kur janë rrethu aty në Bache, thonë që shpejt thot se arrestun Daliun, e rrethun. Unë si fëmi u turën, vrapuan gratë, vrapova dhe unë, dalë të porte madhe, kalon mamaja për para dhe thot amanet djalin, se nonat gjithmonë mas djalit e kanë piksionimin. Më vonë, vetëm mu fiksu babaj, që e mbaj mëndësi të ashti, thot, qarë thua më, i thot amanet djalin, thot. Amanet vajzën, thot, që kjo në mbarë mëndë, se aji është i vogle, nuk mbarë mëndë, nuk e din se kush jemi ne. Kaq di, po se ku ikën? Pra ata kishin një lloj koshjence që mund të pushkatoheshin. Do të thënë, mund të ekzekutoheshin. Patjetër, derisa ju lanë amanet kunetve, fisit e njerëzve ne. Dhe ju keni filluar kërkimin e eshtrave që nga viti 1991? Po, që në 92-shin paka shumë, vlla im erdi këtu. Në 90-ën erdi në Tiranë nga internimi që kemi qenë në Shtyllas të Fierit, dhe hyrin punë në Ministritë e Burgjet, ke drejtoria e burgjeve ka qenë. Dhe kishte mundësi të verifikonte. A gjetët në i dokument që bënte fjalë për ekzekutimin e prindërve tuaj? Jo, dokument vetëm emri prokurorit, që ishte aty,
Që ishte gjallë në momentin që ju e gjetët? Po, ishte gjallë. E takuat? Dhe më ka thënë jo, unë vetë nuk jam interesu, është interesu vlaj që të takoj, dhe i thanë që prokurori është i smur, nuk është në gjendje të mirë mendore në atë kohë, 92-shin. Po. Dhe... Cili ishte, thotë zotë Luboni? Nuk e mbaj mend, një nga... Mund të agje se kam të shkruar emrin kështu. Vangjel më duket. Po? Dhe është i smur nga... Dikush vjen një që kishte qenë ushtar në atë kohë kur janë ekzekutu këta. Ai si duket më origjinë nga Dibra dhe... Ushtar në tokën e ekzekutimit? Po. Nuk e japin veten ato, nuk thonë tamam eksakt, se kanë impresione, frikë, në atë kohë 92 ishte... Po nga që ishte nga ana jon, i thonë dhe një djali xhaxhajtim, i thonë dhe vllajtim, edhe për këtë zonën rreth Dajtit. Shkojnë pa atëherë, s'kishte eskavator privat, shkuam, thatë, verifikojmë, sa mund gërmonin kështu, janë interesu, nuk mundëm gjejmë gjë. Më vonë, mbas ca kohësh, vjen një tjetër ish shoferi një ministri që ka qenë, atje dhe i thot prap, thot, në atë vend, thot, janë pushkatuar, po nuk e di mirë, a i kanë lënë aty, a i kanë ngritur, ky një dyshim tjetër, tashi a i bënin për të Ka shumë raste që i hiqnin nga një varë i qonin nga nuk tjetërës? di. Po. Prap dhe dikush më vonë pastaj, në një moment tjetër, i thonë që edhe për këtu ke ure Beshirit, se ishin gjithë një 3 kufoma në atë kohë, po ato kishin qenë të ambasadës sovjetike, se nga që dallohet që ka qenë dhe një grunë në dhe atje në atë Varrez. Po. Edhe kështu që nuk bëri do gjë, sa që vllai. Unë dëgjova në televizor, dëgjote njëri, dëgjote tjetri. Thash, po, nga që u përmend dhe kjo eshtrat e një gruaje, thash, po të shkoj njëherë, po ku të shkoj tash ti tash? Se s'di njeriu se kur s'ka një institucion, një gjë që të merret apo stafat, nuk dija se nga të shkoja. Edhe një mik ma sugjeroi, thash, shkoj njëherë, tha, ke avokati popullit, tha se unë atje kam dëgjuar ta që janë marrë me këtë punë, dhe dje shkova të avokati popullit, e bëra si denoncima, këllona një lash një shënim, një kërkes. Pra ju jeni duke pritur ekzaminimin e zotit Ymaj për të marrë vesh eksaktësisht nëse bëhet fjalë për eshtrat e një gruaje. Cilat ishin detyrat që prindrit e tu kishin funksionet para pushkatimit, momentin e fundit pushkatimit? Momenti para pushkatimit, mamaja ime ka qenë pa punë. Jo, funksionet e fundit që kishin. Po pa punë në shtëpi, se ka qenë mësuese në pedagogjike në rrugën e Elbasanit. Aty e di unë, e patën heqë dhe nga puna, kurse baba im nën drejtor i ndërmarrjes rrugave. Ora ka qenë. Mbas goditjes, po përpara goditjes. Baba ishte general? Po, general ka qenë vetëm në luftë, se mas çlirimit ato janë zbrit që nuk kanë pas funksion. Është zgjedh dhe deputet një herë. Pastaj jo ka qenë njerëz vendsministër, pastaj drejtori i ndërmarrjes rruga Ura, kaq di unë nga kjo. Pra ju nuk keni arritur të gjeni asnjë material të shkruar, por vetëm rrëfime gojore që thonë këtu atje. Por e dini që janë ekzekutuar në Tiranë? Po, në Tiranë. Në Tiranë janë ekzekutuar këtu? Në Tiranë se flitet, siç thonë tash i gojdhënat e njerëzve, dhe gjyqi nuk kishte për të mbaruar, është mbaruar kështu, si thonë tak-tak, dhe vetëm në një natë me shi, kështu, se në për këto periuda, kështu ka qenë thonë, që i kanë marrë urgjent dhe i kanë qu për t'i pushkatuar. Po, direkt neve nuk në thonin... Po? Është një detaj, do më thonë, këtë fazën e partë të ekspertimi, që po bëjmë verifikimin, po këtë ne nuk mund t'a konfirmojmë me njerë pa filluë ekzaminimin kockor për përcaktuar seksin e këto. Po. Por aty janë gjetë disa mbetje rrobash femërore, piles të palosura, sikur tani ajo nuk është tregues final që mund të themi që kemi të bëjmë me eshtrat e një femre, pa kryer dhe analizat e tjera për përcaktimin e seksit. Por janë gjetur veshje femrash? Një femër. Një femër. Atëherë, nuk e di nëse dikush që është duke na ndjekur, ka një informacion për Liri Gegën dhe Dalin Dreu, ne mund të kontaktoj zonjën, duke ditur a një tepër që ka persona të interesuar.
kalojmë në spotet publicitare, i kthehemi për pjesën e dytë të emisionit. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë pjesë të dytë i emisionit fokusuar tek ajo që konsiderohet varreza sekrete e Dajtit, e zbuluar 72 orë më parë, ose e zbuluar diçka më parë, por që zuri lajmet e parë, televizionet dhe gazetave rreth 72 orë më parë, bëhet fjalë për të paktën një njoftimin paraprak për 19 skeletet e 19 kufoma të pushkatuara në vitet e komunizmit, nuk dihet ende nëse bëhet fjalë, janë disa varre, nëse bëhet fjalë për një varrezë në një vend sekret ekzekutimi, nuk dihet të cilës periudhë janë, cilët persona nga ata që janë gjykuar nga rreth 1000 ca të dënuar me pushkatim në ato kohë i të përkasin këto 19 kufoma, gjithsesi tema del përtej kësaj, siç tha zoti Bumçi, nuk bëhet fjalë thjesht për një varrezë, bëhet fjalë më tutje për një fenomen dhe një problem ende të pasgjidhur. Po i kthehem njerëz sepse doja që 4 personat këtej më pranë meje të angazhoheshin këtë bisedë, besoj që zoti Voce dhe zoti Ymaj mund të marrin pjesë. Zoti Peva, çfarë mund të bëhet? Cili mund të ishte zgjidhja më e mirë që shoqëria mund të ndërmerrte në këtë rast? Se thamë që fjalë ka, iniciativa konkrete sigur nuk ka pasur. Sigurisht. Duhet kemi parasysh që kemi rreth 6.000 të pushkatuar të vrarë të mytur dhe s'kemi as 300-400 varre të gjetur. Varre të bërë. Kështu që konkretisht spakut ajo që porosit Solzhenitsyn, ai që e kujton të kaluarën jo që rrof njeri sy, ai që e harron të kaluarën ju verbofshin të dy. Ne spakut inshallah nuk do të na verbohen të dy syt, ne si shqiptarë gjithvet, jemi vëllezër gjithë, si Abelet, si Kainët që kanë vërë Abelin. Pra edhe pala tjetër persekutore ta di që do të vdesin, një pjesë kanë vdek, pra ta din që e kanë një detyrim moral spakut për t'i kërkuar njerëz dikujt, por pavarësisht sa do bëjnë ato, për ne është detyrë që ajo që harrohet përsëritet. Dhe ne nuk duhet të harrojmë. Dhe edhe kjo që bën sot spakut këtë dobi ka, që mos të harrohet. Ne iniciativa më konkrete, mund të kemi? Pikrisht. Se ky është një predikim pak më moral, po kam përshtypjen që shoqëri kërkon iniciativa më konkrete. Në ato të dy aspekte që përmend edhe Aldoja. E para, tek ai famshmi ligj ilustracionit, sikur Gogol po u hapen dosjet, sikur do vrasim njëri tjetrin, asgjë s'bëhet, sikur të hapen dosjet. E vërteta do të dalë sado që gjytet e të mytet. Dhe nuk s'janë ndonjë gjë. Po spakut këte, personat publik, personat që duhen të jenë nesër me besim në popull, deputet, ministra, personalitete që duhen të bajnë moral, ato duhet spakut ta tregojnë atë që i përket, atë që kanë. Dhe me shehet prapë si struci, kokën brenda dhe popullit votoj për të. Spakut në këtë figurë nuk mund të kalojmë nga i diktaturë ka që rrep si që patim të i demokraci ka që mirë fillt, sa mos përfillim gjithë këto 400 sa mi që janë burgos, 6.000 sa të varë. Pra, a i ligjë të shkoj ku i përket... 400.000 burgosët internuar, se kam përshtypjen që është shifër. Po, pse të pedenin e ketë mushur prap atje. Jo, dakord, po shif 400.000 janë burgosët e të internuar. Po, dhe 6.000 pushkatuar dhe të mytur në tortura. Pra, spakut kjo duhet se zbën të gjej vendin e pozicionin e vetë që personët thashtë të erë publik, jo i zakonshmi, po personët që do të fitoj besim në popull, që do shes moral demokratik në ministri, a i duhet ketë, me do mos do t'i futet këti ligjit, se si do hi këj ligjë, sa do t'a mbysin, sa do t'a zhysin, a i do t'dalë se zbën. E para dhe e fundit, e dyta, edhe institut, dherë t'a shi zdi sa shoqata kemi për njekurish, zdi kush është për këte, edhe a institut duhet ngrihet se zbën, sepse në qofë se nuk do mund gjajmë ato që është në tokë, spaku do të mund ngrim një moran mi tokë për kampin e Tepelenës, për burgun e Borrelit, për qafbarin, spaku të mund të bëjmë, jo vorret si që ishin gropat publiket mëlla që kemi myrë kushiri sa mend. Spaku një me mori në lapidar për kujtim të këti burg, të këtisaj fush në kamp përqendrimit. Pra, kjo duhet edhe kjo të institucionalizohet pikërisht në ato që thaj, unë s'pres gjasë kanë tjerë, dëshirë me folë. Duhet ketë çdo shqiptar parasysh se regjimet komuniste, ku do që kanë qënë, kam pas në rallë të parë zhdukjen e të ekzekutuarve bile dhe varet. Dhe unë po bje një shembull që nuk e dini, në kjo se edhe ju nuk e dini. Ilyas Vrioni, që ka qenë 2 herë kryeministri i Shqipërisë, vdik në Paris në vitin 4 herë kryeministri i Shqipërisë. 4 herë, mirë, edhe dy tjera. Vdik në Paris në 32-shin. Ja sjedhin kufomën në Berat dhe i bëj një varë madhështor, se ishe në gëndit mirë.
Në 24, në ndorës 24, kur formohesh qeveria komuniste dhe po vendosë diktatura komuniste në Shqipëri, turma të shtirë nga komunistët i prishën varin Ilyas Vrionit dhe kockat e ti i morë në përduar dhe duke bërtitur poshtë padronë padrisia, i hodhën në osum. Po kështu ndodhi pastaj edhe në Shkodër me varin e poetit kombëtar Adger Fishta. Po dhe me persona tjerë, varin e Tiranës Mbretit Zoge, hodhën nerë dhe fshim kudo, ja hodhë me mina Mbretëreshës. Jam dëshmitar okular kur është hedhur varin Mbretëreshës. Kudo. Edhe kjo gjë ka ndodhur në të gjitha vendet e lindjes, ku nga në vendet balltike të kudo. Bashkim Sheu i Mehmet Sheu të tregon një histori shumë interesante, besoj një pjesë mund ta kenë lexuar në momentin e parë që kërkonte eshtrat e Tiranës. Nuk mund t'ja jepnin për arsye se ministri i brendshëm Mehmet Sheu kishte firmosur një urdhresë në vitin 50 që ndalonte dhënien e eshtrave të atyre që kishin vdekur në burg për familjarët. Dhe po ashtu kur kërkonte eshtrat e Tjatit, thoshte që fakti që i kishin lëvizur në disa varre rrëfende dhe mërinë e komunistëve që siç thotë ai kishte nisur që në momentin kur një skuadër partizane drejtuar nga Mehmet Sheu hodhi në erë varrin e Nënës Mbretëresh në periferi të Tiranës. Dhe një histori e gjatë. Zoti Lubonja? Shiko, tash ne kemi 20 vjet që po merrem me këtë punë. Dhe nuk është se do arrim në gjë të madhe me këtë që po flasim sot, po të paktën jo, e di çam shqetëson mua. Më shqetëson një gjë. Gandhi thotë një fjalë që shumë interesante. E keqja thot, ç'është e keqja thot, është një e vërtet thot dhe e mirë e vendosur jo në vendin e dur. Duket çik si ç'kuptim ka. Po ka një kuptim shumë të thellë. Kuptimi është ky që ne na ka ndodhur gjatë gjithë këtyre 20 vjetëve që vetëm kur është dashur politikës, kur ka qenë puna për të bërë aksione politike të përditshmërisë, i jemi kthyer kësaj ngjarje ose këtyre ngjarjeve, jo vetëm, po shpesh herë kur janë bërë. Dhe kjo është pikërisht e keqja e kësaj kush është, sepse e dështon, është si një abortim i asaj që kemi nevojë vërtet, që është katarsis që ka nevojë Shqipëria. Domethënë, kjo qasje ku gjëja politizohet, manipulohet, shpeshherë ka bërë që të mos trajtohet me seriozitet vetë ajo që është gjëja kryesore. Pse e them këtë? E them këtë sepse ka vetëm nganjëherë fushata kështu, por po të shkosh në Sipas sot, unë shkova në Sipas paracakohesh me idenë që të bëni muzeume, shoh aty unë këta ministrat demokrat që na flasin tash, kupton ti? Edhe një deputet demokrat kishte hapur minier aty. Me kishte sjell turqe kanadeze, ku di unë çka kishin sjell, me lejen e këtyre ministrave, kupton? Pra, ndërkohë që flitet për muzeum, këte i kërkohet më të gjemë dhe në i qik flori, në i pare dhe aty ku ka vuajtje dhe gjake, kupton dhe ta bësh muzeum atë. E them këtë në mënyrë simbolike. Burrelin, nuk e di se kush e bëni e bon, po në vend që ta bënin muzeum, ishte muzeum, e bën burg. Ishte muzeum fillimisht, u kthye prapë në burg. Bra, u bë burg, kupton ti? Ballçi është i zhdukur krejtësisht, nuk ekzistojnë fare ku ka qenë kampi. Edhe ca gjurmë që gjithë bota i ruan, i restauron, shkon Mauthausen, shef gjërat, kupton ti? Këto zhduken. Po të shikosh dëmshpërblimin e të burgosëve politik, me të cilin ka qenë dhe Bumçi ca kohë përpara. Që nuk është fjalë thjesht dëmshpërblimi, sepse nuk është çështja materiale, po mënyra si u trajtuan. U bë një ligj vërtet, që u trumbetu shumë, po njerëzit janë raskapitur duke shkuar në për administrata, andej, këtej, i kërkojnë dokumenta, ndërkohë që ka qenë një institut, sepse në fakt ekziston institutit për ndjekur politik. Dhe fare mirë, instituti për ndjekur politik mund të kishte një deg që do merr me kërkimin e eshtrave. Mirë po, apo jo? Ose me dokumentimin e se ka njerëz. Me dokumentimin e Rumania për shembull ka një institut i cili i interviston me orë të tëra dhe i regjistron për ndjekurit dhe i zbardh në vend që mas 20 vjetësh të më thuaj mua, çiko ti je këtu me këtë listë, me kaq të takon ky dëmshpërblim aq e ka, nëse kush ka ankesë paraqisi ankesën, sepse të kemi regjistruar, duhet shkosh nga gjykata tek prokuroria, te arkiva, tek dreqi, ke shejtani, domethënë të merret i burgosuri, pleq të vinë nga Saranda, nga Gjirokastra, të vinë Tiranë, të mbledhin dokumentat për t'ia çuar shtetit
që ti marri shteti, kupton ti? Dhe pastaj kur vjen puna për ti marrë parat, është një miserabilitet i tërë, sepse i merr me miq, i merr pa miq, nuk ka radh, nuk ka rend, nuk ka respekt. Kur unë shoh gjithë këtë situatë, kupton? E kam vështirë të besoj që këtu ka seriozitet, që këtu do të merrem me seriozitet, ka individ që kanë pasion, do t'i Pepe ka bërë libër, shumë të rëndësishëm, Musta ka bërë libra. Përpiqen, po nga pikpamja e shumicës që ka, shumicës, kur them shumicës e shtetit, pa i ndarë bile fare, kam përshtypjen që edhe demokratët kanë 1000 probleme, jo pjesa tjetër që nuk duan ta mbajnë eshtje fare këtë punë. Këtu gjëja manipulohet, fillojnë dalin ata lustracioni, okej, lustracioni. Po, mos harrojmë që kanë kaluar 20 vjet. Çdo njeri ka i drejt me, se çfarë bëjmë pastaj? Bëjmë një ligj për lustracionin që na hedh poshtë dhe Strasburgu sepse e bëjmë pikërisht se bëjmë mirë, edhe apo gjykata kushtetuese sepse duhen ndar gjërat, ndërsa ne çfarë bëjmë? Ne bëjmë pikërisht të politizim, dhe unë kjo më shqetëson shumë në gjithë të tymnaj. Do të mbaroj kjo histori, do bëjt një tymnaj, do ndodhi në ngjarje tjetër politike, ku di unë, takimi Berisha, Rama, po XY dhe kalon kjo ngjarje dhe ngjarje tjetër. Iku, dhe në thelb, ne ngelim aty ku kemi qenë, dhe kjo është çështje vërtet, siç tha Bumçi, nuk është çështje as e jona fare më, po është çështje e një koshiencë, e një brezi, se sot flitet për holokaustin, ndoshta po aq, ndoshta më shumë se sa që flitej para 10, 15, 20 vjetësh, pikërisht, pavarësisht se kanë vdekur shumica, edhe pavarësisht se gjithë ata janë dënuar shumica, kupton? Po flitet e riflitet sepse është një gjë që ka të bëjë me purifikimin e shoqërisë, kulturë, me një gjë tjetër. Zoti Bumçi? Nga këndvështrimi i zotit Lubonja, zotit Musa dhe gjithë atyre që kanë vojtur drejt për drejt, pranë burgje, internime, të afrën vrarë, kanë plotësisht drejt të jenë kritik sot me ato që kanë ndodhur 20 vite. Të jenë kritik me arritet, por unë mendoj që duhet ta nis nga një thënie e një filozofit famshëm anglez, Edmund Burke, që thotë nuk ka mëkat më të madh se sa ai që nga që nuk e bën dot gjitha nuk bën asgjë. Ne nuk e bëjmë dot gjitha, nuk jemi dot aty ku duhet ishim, kjo nuk do të thotë që nuk do të bëjmë diçka. A ka pasur manipulim, a mund të ketë përpjekje për përfitime të ndryshme të historisë, a mund të përdorë një moment caktuar? Po, kjo s'duhet thotë që ne nuk duhet mundemi ta shtyjmë sa më shumë në atë drejtim që është i drejtë. Dhe unë do e nis me ku jemi me ato 3 drejtimet, me lustracionin, trajtimin e përndjekurve dhe kujtesën kombëtare. Me lustracionin, ne kemi pasur sfidën më të madhe si shqiptar. Pse? Sepse nëse vendet e tjera të lindjes, dënimet me vrasje dhe me burgim të fundit janë vënë vite 70, do të thotë që nuk ishte më gjyqtarë prokuror që ishin përfshirë në atë masë ishin përfshirë në Shqipëri. Pra, në Shqipëri ishte një masë shumë të madhe. A mund të ndronin gjithë gjyqtarët për një herë? Kush do vinte? Pra, ka pasur sfida reale, vështirësitë ekonomike të vendit, pavarësisht nga kjo, kanë kaluar ligje në vitin 95, ligji për lustracionin, vitin 95 Shqipëri, nuk ishim vendi i fundit që kalonim. Kemi qenë Çekia është e para, duke lënë Gjermaninë lindore që për shkak Gjermanisë perëndimore pati një trajtim tërësisht tjetër. Çekia ishte para, Hungaria në 94, në 95, Polonia në 96, disa vjet më vonë ka qenë Slovakia, pra nuk kemi qenë nga vendet e fundit kur kaluam ligjin e parë të lustracionit. Çfarë ndodhi? Edhe në atë kohë ka pas debati që u politizua, u bë një vit e pak para zgjedhjeve, pavarësisht nga kjo. Pati një nismë që u bë përpara disa vendeve të tjera të lindjes. Me 97 me ardhmën e Partisë Socialiste, ai ligj u xhbë. Po dëshiroj të bëj një diferencë me të sotmen. Ai ligj u lan fuqi deri në 2001. Pra, u xhbë, u degradua në shumë komponentë, u hoqën kategori e kështu me radhë, por u lan fuqi deri në 2001. Edhe pse kushtetuta kaloi në 98-ën dhe ekzistonte për kushtetutë që është sot. Sot Partia Socialiste, që pretendon të jetë nga ana e moshës, e vizionit, shumë më përpara se Partia Socialiste në 97-ës, sepse erdhi edhe me revansh në 97-ën, nuk arriti të vijë as në nivelin e Partisë Socialiste në 97-ës. Dhe pati një xhbërje. Ne nuk mund të mohojmë se pati një histori 8 vjeçare që e xhbëri ligjin. Ka pas dënuar në Shqipëri, e vërtet ka pas dhe gjyqje për kafe, për rëndësishme që ato njerëz përfunduan mbas hekurave, por ka pas dhe dënuar për ligjin për genocidin e vitit 95, prapë një ligj i vitit 95. Themi ke argumentit. Arjanit Çela ka qenë dënuar për genocidin e disa tjerë. Çfarë ndodhi? Mas 97 u liruan. Me vendim gjykate u prit sa të bëjë gjykata e dur. Morën pafajësinë, pra ka pas një histori dhe ka pas një xhbërje. U rikthyem
kjo ka qenë pra një temë e djathtë dhe në Europën lindore, nuk ka qenë temë të majtës. Themi të argumentit. E sollëm ligjin nuk ka. Pra kjo është një pjesë tashmë lustracioni. Koha bën punën e vet, mbas 5 vjetësh do ketë më pak në këto institucione se sa ka sot. Por, meqense bëhet fjalë për institucionet e zbatimit ligjit, prokurori, gjykata, sot në Shqipëri ka juristë që kanë 20 vjet karrierë dhe nuk kanë punuar një ditë në regjimin komunist, pothuajse 20 vjet. Ka juristë që kanë mbaruar në perëndim. Pse detyrimisht duhet vazhdojmë prapë me juristët që kanë marrë pjesë direkte, jo kanë punuar, nuk mohon njëri një karrierë që ka bërë si pedagog. Ato që kanë marrë pjesë, pse duhet vazhdojnë? A ka dikush një përgjigje morale? Nuk ka. Ky është një element lustracioni. Elementi i dytë është trajtimi i viktimave dhe atyre që kanë vuajtur. Ka pas dëshpërblime në periudhën 92-96. Ka pas trajtim me shtëpi, me punësim, me bursa shkollimi. Ka një përpjekje tani me ligjin, por nuk duhet të harrojmë diçka. Ne jemi një vend i varfër. Ne nuk jemi Gjermania perëndimore e cila do shpërbleu edhe heqen nga mësues dhe dërgimin në fabrikën e peshkut. Jemi një vend që duhet ndërtojmë shkolla, rrugë, kanalizim urgjet zeza, spitale. Nuk folim më shumë për shpërblimin, zë për procedurat për të arritur deri në shpërblim. Nuk e kam replikë. Jo, nuk e kam replikë. Edhe privatizimi dhe parat, shumë gjëra janë bërë, edhe për dëm shpërblimin mund flitet. Janë harxhu miliarda në drejtime të tjera, janë pasuru, janë bërë miliarder, por nuk po ju themi që mos e zgjasim. Zotëri Boja. Shumë saktë. Pra, duhen dëshpërblehen ishpronarët që kanë një drejtë themelore pronën. Dhe buxheti i këtij vendi është buxheti një vendi modest. Nuk arrim dot, por ka një vullnet. Dhe unë shpresoj që këto ngjarje të rrisin vullnet sepse do hiqet diçka nga buxheti. Do hiqet diçka nga buxheti që t'i kalojë shpërndjekurve. Dhe është mirë që them diçka tjetër që mos flas vetëm. Këtu nuk bëhet fjalë për keqardhje për këta njerëz apo thjesht sepse këta janë përzekutuar. Ka një detyrim shoqërisë natyrë njerëzve, por duhet të shërojë si edhe një element tjetër. Është mirë të bëhet një listë e gjithë veprave që kanë bërë që kanë ndërtuar përndjekurit. Burgosurit kanë tharë kneta, kanë ndërtuar kombinate, fabrika, stadiumi që Majstafa, Sulejman Semasi, gjithë taraset e jugut. Nuk i kanë bërë rinia, është mashtrim, nuk i kanë bërë rinia, kanë bërë të përndjekurit, bloqe pallatesh në Tiranë, uzina pafund ka një listë shumë të madhe të veprave që kanë ndërtuar përndjekurit që kanë sillur të ardhura, janë toka sot që janë bonifikuar, janë tarace, janë stadiume, janë vepra. Këto duhet marrin lekët mbrapsht për vutjen, për çfarë, për djersën e tyre. Pra nuk është se ne po japim në moshë. Dhe shpresoj që këto momente të sjellin një, pra në atë buxhet vogël që kemi, të heqim diçka për t'ia kaluar fondit të përndjekurve. Elementi i tretë është kujtesa kolektive. Cilë shumë nga Gjermania, patjetër këto janë gjëra të sobza, nuk është se në Gjermani, ajo që quhet një farë vedije, lëvizje për një pastrim, vedije, nuk erdhi me njëherë mas luftës. Paktën këto janë që ato pak gjë që kam lexuar ose kam biseduar. Pati dhe një nevojë që për ndërtimin e Gjermanisë disa njerëz ju bë një proces i shpejt pastrimi, bën një kalim klase dhe nga nazist u bën njerëz normal që u futën administratën e për ndërtuar Gjermaninë. Por në vitet 60 filloi një vedi e re ku brezi i ri i kërkonte prindërve si keni jetuar ju në këtë vend ku njerëzit ktheheshin sapun, kur bëshin këto krime. Si ka mundësi ju keni jetuar pa ngritur zërin? Ne nuk e bëm dot fillim vitin 90, u bë, por kisha shumë madhe. Mendoj me kalimin e kohës mund duket si kontradikt, pse me kalimin e kohës duhet të rritet, por rritet, për me kalimin e kohës ne duhet ta institucionalizojmë këto dëshmi që janë sot që janë mes nesh. Duhet të institucionalizojmë dhe Instituti Kujtesës Kombëtare mendoj është përgjigja më e mirë për gjithçka, për studiuar krimin komunist, për të marrë historitë gojore, për dëshmit gojore, për t'i futur librat e shkollës dhe mos vazhdojmë me ato gazeta që vazhdojmë me historitë të rrosë komunizmit. Ky është i turp i madh. Ju falenderoj zoti Bumçi, falenderoj 6 të ftuarit, si dhe zonjën Ndreu Merlika që dëshmoi për historinë e saj personale, do ndiqni edhe një herë spotet publicitare, mbas tyre do të shihni një material filmik i cili rrëfen në mënyrë të përmbledhur të gjitha dhënat ose statistikat e viteve e të dënuarve dhe problematikës që solli regjimi komunist në Shqipëri. Nga unë natën e mirë, spotet publicitare dhe në pas materialin mbyllës i emisionit. Natën e mirë dhe mirupafshim nesër në një intervistë, pjesa e dytë e intervistës ish kryeministrit Fatos Nano, në cilë dhe i rrëfen angazhimin e tij politik nga viti 1991 deri në vitin 2005. Pra natën e mirë, spotet publicitare dhe në pas materiali filmik. Shqipëria ishte që prej vitit 1944 deri më 1990, diktatura më e ashpër komuniste e Europës lindore.
Sipas të dhënave të botuara në librin e zi të komunizmit, statistikat janë këto. Për 50 vjet u ekzekutuan për motive politike 5.037 burra dhe 450 gra. U dënuan me burgime 16.788 burra dhe 7.367 gra. U internuan 28.217 burra dhe 10.792 gra. Zyrtarisht, në Shqipëri u prodhuan 14.000 procese politike, të regjistruar në arkivin e Ministrisë së Brendshme. 25.000 persona janë të dënuar politikisht. Një numër i madh të ndaluarish në hetuesi nuk kanë statistika të sakta. Procesi më i madh kishte 60 të pandehur. Në 46 vjet janë përdorur dënime me vdekje me pushkatim, me varje në litar dhe me paksim ushqimin. Dënimi maksimal ishte burgu i përjetshëm, por pas amnistive ai shkonte deri në 35 vjet burg, duke përfshirë edhe ridënimet. Vepra penale të dënueshme, agjitacioni e propaganda, kalimi i palishëm i kufirit, krimi kundër shtetit, krijimi i organizatave për përmbysjen e pushtetit popullor, tradhtia ndaj dheut, sabotazhi, spionazhi, materialet pornografike, për një revist 8 vjet burg. Gjermania Lindore kishte vetëm 250 të ekzekutuar për shkaqe politike e ordinere, asnjë të varur. Dënimi politik i një personi niste nga një denoncim, nga ndjekja që u bëi personave më parë nga sigurimi. Procesin e nisnin punëtorët operativ në sigurim, e vazhdonin hetuesit në sigurim, e pastaj prokurorët e gjykatësit në fund. Ekzekutimi i dënimit bëhej në burgjet dhe kampet e punës.